Universiteti Shkodrës Luiz Gurakuqi ka publikuar kuotat dhe kriteret e pranimit të studentëve për vitin akademik 2016-2017. Rektori Adem Bekteshi bëri të ditur se këtë vit Universiteti Shkodrës ofron në total 3916 kuota të ndara si pas niveleve bachelor, master profesional dhe master shkencor. Universiteti Shkodrës për vitin akademik 2016-2017 ka parashikuar gjithsej 3916 kuota. Të ndara në sistemin bachelor 2785 kuota, në master shkencor 526 kuota dhe në master profesional 585 kuota. Përsa i përket kritereve të pranimit, 50% të peshës e zë mesatari e shkollës së mesme dhe provimeve të maturës shtetërore, ndërkohë rektori Bekteshi shpjegon edhe gjithë formulën e pranimit të studentëve. Pothuajse në të gjitha degët 50% në vlerësimin e pikaverazhit studentit që do të futet student, vlerësohet nota mesatare e shkollës mesme për gjitha vitet, përfshirë edhe provimet e maturës shtetërore. Ndërsa pjesa tjetër janë kryesisht grup lëndët, të cilat janë specifike për programin e studimit që kërkon studenti. Përveç kësaj, në vlerësimin e pikaverazhit të studentit që futet në universitet, lët rol edhe koeficienti i shkollës mesme. Koeficienti i shkollës mesme është bazuar kryesisht në llojin e shkollës mesme që studenti ka studiuar dhe fakultetet të ndryshme kanë vu koeficient ndryshëm. Ndërsa nëpërmjet konkursit, studentët do të pranohen në degën e edukimit fizik dhe në degët e departamentit të artit. Në Universitetin e Shkodrës ka 3 degë që janë me konkurs. Dhe vlerësimi, si mas senatit e akademik, për këto degë, për degën edukim fizik dhe sporti, pedagogji muzikore dhe pikturgrafi janë 70% të vlerësimit, vjen nga konkursi, nga pike që studenti merë konkurs, ndërsa 30% tjera bazohet në një grup lansë ose dhe në notën mesatare shkollës mesme për gjitha vitet përfshirë edhe maturën shtetënore. Gjithë tabelën e kritereve me koeficientët përkatës, Universiteti i Shkodrës tashmë i ka publikuar në faqen e tij të webit, ndërsa studentët mund të nisin aplikimin që mbas datës 1 gusht.